drejtimin e kësa agencie të re që ne kemi krijuar për t'i dhënë një shtys më të madhe inovacionit në sistemin ton të qeverisjes. Kështu që nëse do më bëni pyetje, do më ndihmoni që të flas për gjëra që ju interesojnë juve dhe mos flas për gjëra që mund të jenë larg horizontit të interesave tuaja. Jetoj për 11 vitesh në Luksemburg, jam drejtoreshe marketingut për dhomen amerikane të tregtisë. Jam përfaqësuese e dhomës së Tiranës në dhomën e Luksemburgut, jo qeveria shqiptare, domethënë dhoma e tregtisë së Shqipërisë bashkë me dhomën e Luksemburgut, që në vitin 2000 ka një marrëveshje të nënshkruar dhe unë e përfaqësoj atë prej 9 vitesh. Jam mundu me bo disa aktivitete, disa bashkëpunime simbolike, një dërë këto është dhe zoti Michel Turk, është luksemburgez, do ta prezantoj në një minut, po do të kërkosha dy ndere. E para, ne jemi një komunitet mbi 10.000 vetë që jetojmë në Luksemburg, edhe do të dëshironim të merrnim pjesë në votime, dhe më thonë bëhet diçka për diasporën, unë e kam ngrit edhe njëherë në samitin e diasporës, e dyta është, jo se kam fail, po nuk kam qenë sukseshme për të lobu si që duhet me Lux Air, që ta dini ju, Lux Air është një nër avionët që është ndalë qysh në kohën e komunizmit. Edhe ta shi me hapjen e demokracisë, ne nuk kemi një avion direkt dhe jemi një komunitet shumë i malë, turizmi porritet, luksemburgez dhe gjithë komunitetet, sepse ne jemi edhe me shumë të huj që vinë punojnë në gjatë ditës në Luksemburg, ka një imazh dhe një respekt dhe një dashuri për të vizitu vendin tonë dhe për të shpenzu më tej për kohë për turizm. Kam qenë në Shqipëri sepse duhet të sjell kampionatin botëror të motokrosit në Shqipëri. Qysh për dhjetorit kaluar, ju keni federim në federatën ndërkombëtare të motociklizmit, që është prej dhjetorit. Unë mendoj që është koha. Motocrossi është sporti i dytë më i madh i motociklizmit në botë, bazuar më së shumti në Europë. Vendet europiane janë shumë të forta aty. Kampionati botëror tërheq shumë motociklist turist, edhe për Shqipërinë mund të krijojë kampe stërvitore për gjatë qitë vitit apo kampe stërvitore dimërore për motociklistët e klasit botëror, të cilët nuk mund të garojnë në Belgjikë apo në vendet të tjera dhe që kanë nevojë për ta bërë këtë. Mendoj që në qoftë se mund të vime të flasim seriozisht me Ministrinë e Sporteve për këtë, do të ishte shkëlqyer. Duke qenë se keni një pistë garimi për Formula 1, atëherë pse jo të mos kemi dhe një për motociklizëm për kampionatin botëror? Bonjour, je vous réponds en français parce que do t'ju flas në frëngjisht, duke qënë se për shumicën këtu është më e rahatshme të folurit në frëngjisht. Pa as një dyshim, mi jemi shumë të interesuar për të zhvilluar këtë ide. Duhet të shkëmbejmë kontaktet, dhe më pas, nëse doni, mund të vini, të në vizitoni dhe të paraqisni pak më me detaje programin. Në mënyrë që të kuptojmë se çfarë duhet të marrë për si për pala shqiptare. E më pas, vazhdojmë. Unë nuk jam në një tifoz i mekanikës, i veturave apo motorave. Unë asë nuk ditë i japë makinas, nuk e kam mësuar. Sepse, si do që tjetë, jam shumë i madhë për të futur vetëm në atë vënd të vogël. Por, mund të kuptoj dhe mund t'ju them po kështu që për motocrossin Shqipëria është në vënd shumë i mirë sepse që të bësh kom motocross në Hollandë është tërsisht
duke qenë një vend i shesht. Ka pista, por jo në dimër. Dimri është në fakt, por ekipet e mëdha të cilat duan të stërvite në vënde pak më të ngrota, ku nuk ka ngric. Atëherë e bëjmë këtë gjë. E bëjmë dhe shohim se si ecën. Tashmë do të flas në gjuhën shqipe. Kërkojnë dje sport. Kurse për çështjen e kësaj folëm ishte te kryeministri tani pas së vjet këtu dhe ja ngrita këtë çështje në Luxerit sepse realisht besoj që ja blen po ai premtoi që do ta shohë. Nuk e di apo ai kishte qenë vetë në Shqipëri si turist në 2018. Më tregoi edhe fotografi edhe ishte vetë shumë tifoz i Shqipërisë për nga pamja turistike, po themi. Kurse përsa i përket votës emigrantëve, vota e emigrantëve nuk është çështje dëshira apo vullneti nga ana jonë se ne duam, po është çështje e bazës së dënave. Ne nuk kemi akoma sot një regjistër të popullsisë në emigracion. Edhe pse kemi bërë disa tentativa, nuk kemi arritur, sepse si që jemi në shqiptare, dhe më thënë që ku vjen puna për t'i bërë gjë, edhe për t'bërë pashaportën tonë ose kartën e identitetit, shkojmë me dum atë ditë, në momentin ku na duhet, se dum bëndi qka, po kjo çështja e data bazës na pengon shumë për t'a bërë procesin e votimit të emigrantëve. Përshëndetje, sot e kryeministër, unë quhem Besmira Uluçi, jam drejtoresh në dy kompani financiare në Luksemburg, jam gjithashtu nismëtare e themelimit të Thomas Tërësi Shqipëri Luksemburg. Doja të bëja një parantezë me çfarë tha Zamira më së pari përsa i përket Luxerit, ne kemi një takim faktikisht të premten, ku do të shkojmë bashkë me konsulin e nderit të Shqipërisë në Luksemburg të bashkë me përfaqësues të Thomas. Kemi një takim me Gjil Faith, direkt, dhe me Chief Commercial Director, Chief Marketing Director të Luxerit, ku ne kemi bërë një prezentim në bashkëpunim edhe me AIDA-n, në bashkëpunim edhe me disa informacione që kemi marrë dhe nga ambasada e Shqipërisë në Bruxelles. Dhe aty sigurisht ne do të vazhdojmë lobimin ton për të hapur një linjë direkte nga Luksemburg në Shqipëri. E para që është shumë e sigurt është që ne jemi në një tjetër pozicion nga i pamja e perceptimit të tjerëve. Edhe bash shifrat e turistëve për janarin, edhe është një rritje shumë, domethënë se nga janari i kaluar që ka qenë muaj janar më i mirë që kemi pas në ndonjëherë dhe është 30% plus gati gjysmë milioni turist në janar që është një shenjë shumë kupti plot që nëse vitin e shkuar ne arritëm dhe e kaluam 10 milionshin këtë vit do kemi shumë më tepër turist. Nëse Luxeri do ta vëri linjën që mund mos jetë për ditë fillimisht dhe nëse do ta vëri duke filluar nga muaj prill, pa diskutim që do ket ekonomikisht, po themi, përfitim. Nuk do jetë një eksperiment i dështuar, unë jam i sigurt për to. Në që janë të institut, punoj për bankë në shërë të nësarë që në Luxemburg. Po doja të dhejmë një dy ideje që besoj që pëtë Shqipën pak më thellë mund të ketë mundësi zhvillimi për edhe me impakte pozitive për vendin. E para është investimi në energji të rinovueshme. Tani besoj fort që Shqipëria në bazë të pozicionit gjeografik edhe të resurseve që ka, energjinë diellore mund ta zhvilloj si pak kusht tjetër në Evropë. Ndërkohë qynë Luksemburgu. Luksemburgu i hynë sepse është vëndi, midis tjerave, është vëndi i fondeve të investimit dhe i firmave private equity të gjitha madhësive. Gjitha të firma sot, duke konsideru dhe krizën globale, janë duke
kërku fort për projekte që sjellin energji alternative edhe të rinovueshme. Nëse do ketë një lloj promovimi të centralizum edhe të organizum të strukturum nga ana e qeverisë, jam i bindur që interesi këtyre firmave do rritet shumë fish. Unë di që ju në Shqipëri keni fillu duke aprovu ca projekte. Unë në mënyrë artizanale, njof një në Shqipëri, njof dhe një këtu, kam pa që interesi është shumë i madhë, edhe jo vetëm që merë pjesë kapitali luksemburgez, po duke qenë që këtë dhe projekte është kanë impact shumë pozitiv në mjedis, mundet që të aksesohen edhe fonde me interesa shumë herë më tullet se tregu nga Banka Evropiane e Investimeve. Jam i bindë që koha ka ikë prej kohës që veni onë të konsiderojë si vend fasonesh. Niveli i universitetit tonë tash është shumë cilësor me të gjitha ato reformat që janë bërë. Kemi të rinj plot që çdo vit marrin shkollën, që flasin gjuhë huaja edhe që përdorin kompjuterin. Është shumë kryesore për gjitha kompanitë globale intezën përfshi të unifikojnë edhe të outsourcojnë proceset operacionale, quhet business process outsourcing, me qëllim që të ulin kostot edhe të rrisin eficiencën. E fundit është vetëm një falënderim, nuk është për kështu, po kam përshtypjen që u bë shumë pak reklam. Dalja e Shqipërisë nga lista gri e pastrimit parave, e them si njëri i fushës, ka pas një impakt hiper pozitiv në kudo në Evropë. Edhe vërtet është një gjë shumë e madhe, se për të hyrë aty mjafton dy budalliqe të vogla dhe futesh në listë, për dalë nga ajo listë pastaj duhet të vërtet bësh mrekullina. Kështu që s'kam pa fare që të shkruhet për këto, shkruhet për shumë budalliqe. Kjo vërtet faleminderit, sepse ishte e rëndë që Shqipëria sot të ishte në atë listë. Faleminderit. Për energjinë e rinovueshme ne e kemi një plan të plotë dhe jemi duke investuar në mënyrë të konsiderueshme, përmes kuptohet projekteve që vijnë nga kompani të ndryshme, pa tjetër që do ishte me shumë interes që të kishim në dispozicion instrumenta financiar më shumë se sa këto instrumentat klasik, tradicional, Banka Evropiane e Investimeve është e përfshirë, fakt. Edhe Bergji është i përfshirë. Por, për ta bërë më konkrete, nuk është as pak problem që ne t'ju vëmë dispozicion gjithë listën e projekteve, plus edhe ato listë aplikimesh që janë në proces dhe që mund të kenë nevoj për mbështetje financiare, edhe pastaj të shohim si zhvillohet kjo gjëja konkretisht. Po, faktikisht, ne kemi objektivin që brenda 2029-ës të jemi eksportues neto të energjisë dhe mos kemi më nevojë të importojmë energji. Dhe si pas atë plani po ecim edhe me energjinë e diellit, edhe me energjinë e erës, kemi filluar të kemi disa projekte. Dhe besojmë që do të arrim këtë objektiv. Një fjalë mbase nëse më lejon zoti kryeministër për daljen nga lista nga FATF-s, sepse ka lidhje edhe me një çështje tjetër për të cilën keni pas interes të veçantë disa prej jush, për hyrjen në fuqi të marrëveshjes për eliminimin e taksimit të dyfisht. Besoj them në një sekret,
Kryeministri dhe Qeveria që drejton u përgëzua dhe nga Kryeministri Luksemburgut, cili ju e dini shumë mirë, ka dhe një background financiar për faktin e punës jashtëzakonshme që është bërë për dalin atë listë dhe u angazhua personalisht për të bërë maksimumin që marrëveshja të ratifikohet sa më shpejt në Parlamentin e Luksemburgut dhe shpresojnë që me hyrjen fuqi të marrëveshjes do të krijojmë hapësirë më të mëdha për tërheqjen e investimeve sepse kjo marrëveshje është aja baza për të tërhequr investimet tuaja në Shqipëri. Thjesht për të sqaruar faktin që ju Florian përmendët dhe vërtet është një element shumë i rëndësishëm. Në i pyetje ose sugjerim tjetër? Po. Çfarë prisni ju nga ky komunitet që është shumë i edukuar, shumë i avancuar, vjen ka lidhje shumë të afërta me Shqipërinë? Kush janë, domethënë, ekspektativat tuaja për ne, çfarë mund bëjmë? Spari njërë është pak për sigur që ju bëni gjënë e duhur edhe që ju i keni dalë zotë vetës edhe jeni afirmuar në kushte të cilat janë bindur edhe pse ky është i vënd shumë i përparuar, shumë i zhvilluar, shumë demokratik. Nuk kanë qenë të lehta, besoj, për ju para 15 vjetësh apo edhe para 10 vjetësh. Nuk kanë qenë të lehta, e them në sensin jo thjesht të afirmimin profesional në raport me sektorin ku ju punoni, po edhe në aspektin e të qenit shqiptar. Dhe juve Në këtë sens ju e keni bërë tuajën dhe bëni tuajën për ditë. Kështu që unë do matësha shumë të thosha që pritshmëria ime për ndaj jush është kjo, sepse në fundit është e kundërta më shumë e rëndësishme pritshmëria juaj ndaj Shqipërisë dhe ndaj qeverisë në Shqipëri dhe ndaj institucionet në Shqipëri dhe ndaj meje me që jam këtu sot. Por, ajo që besoj unë është shumë e rëndësishme për ne, flasë për qeverinë, është bimçmos që gjithë tonë mëndje që shqiptarët kanë në përbot, ti afrojmë edhe të marrim sa më shumë prej tyre. Se në fund ditës parat janë shumë të rëndësishme, fondet janë shumë të rëndësishme, financimin janë shumë të rëndësishme, po mbi të gjitha është mendja. Dhe diferencën nuk e bën sa ke, e bën sa di. Se mund të kesh dhe pos dite nuk e arin kur ato që arin a i që di. Dhe shëmbuj për të janë të panumët. Sot ne kemi një botë shqiptare që di shumë. Është detyra jonë që të kryojmë kanale komunikimi dhe të kryojmë hapsira që pasa ju të keni mundësi të kontribuoni. Kuptohet ata që kanë kohë të kontribuojnë, ata që kanë vullnet, sepse unë e kam shumë qartë se si është puna juve këtu, nuk është i punë lehtë. Juve nuk është se e keni ditën në 100 orë, 24 orë e keni edhe ju, keni edhe familje, keni edhe nevojë për të marrë frymë. Punoni gjatë gjithë ditës aty ku punoni dhe ti kushtoheni edhe një punë tjetër për ta bërë me seriozitet. Nuk është diçka që mund t'ia kërkosh njerëzve në emër të thjesht patriotizmit, por cili do që ose cili, dhe cila do që e ka këtë dëshirë, duhet ta ketë nga ne mundësinë që të japi i kontribut. Por është çike edhe çështje shtytje mbase nga një herë nga vetë ju për të arritur në atë pikën e takimit për t'i bërë këto gjëra. Unë jetoj që prej vitit 2018 në Luksemburg, kam qenë pjesë administratës publike në Shqipëri.
Në Luksemburg jam angazhuar përsëri në administratë, por jo në administratën luksemburgeze, por në administratën në Komisionin Europian. Jam pjesë e një agjencie ku është një partnership publik-privat dhe merret kryesisht me high computing technology. Kam kërkuar disa herë kush është pjesë e administratës që është e interesuar që merret vetëm me inovacionin për të krijuar një mundësi që të bëjmë dhe Shqipërinë pjesë të kësaj të këtij partnershipi. Aktualisht, me informacionin që unë kam, është bërë ratifikimi i marrëveshjes për pjesën e Horizon Europe, me Shqipëria e ka, dhe di që janë akoma bisedimet për sa i përket Digital Europe Program, nuk e di nëse kjo marrëveshje është ratifikuar apo jo. Nëse është ratifikuar ose dhe ratifikohet shumë shpejt, do të isha shumë e lumtur nëse mund krijonim një lloj mundësie për të qenë për të pasur disa bisedime me pjesën drejtuese të organizatës ku unë punoj dhe për të parë mundësitë që Shqipëria të jetë pjesë e kësaj të partnershipit. Ky partnership merret kryesisht me dhënien e fondeve për në infrastrukturën teknologjike dhe dhënien e granteve për sa i përket në research and innovation technology. Dhe ne jemi gati të interesohemi pranë kësaj organizate, duke qenë partnership publik-privat, duke qenë si thush organizat satelite e orbitës, duke kemi pasur në vëmendje, po shumë mirë ne Sueda do marrë kontaktin edhe do bëjmë gjithë përçapjen se ç'a do të bëjmë. Ndërkohë që në Digital Europe ne jemi përfshirë, bërë dhe ratifikimin në parlament, pra jemi pjesë. Mirë se në orë, në Luxemburg, është avish me falti që unë kam 34 vjetë të punaj si gjenë në timit, është i pari kërmisër që vjenë me në ataku në njësi diaspor. Të Luxemburg, pa banë 7 vjetë që kena dhomën e tektis të Luxemburg në Shqipëni. Pse kena helë këtë ide? Se gjithmonë kena thonë ata, me ata komunistë të vjetër, vigur, që janë hëllo, dikun, muaj dhe se djatës. Pa ban 7 vjetë që banë Shkodra i se delë shpiri. Nga Shkodra e delë, i delë, i delë, komunizmi, nga të shmenë. Jam marë këti, me ti ti ke thonë veci, Shkodran ti konë bërë njësa o kofe, të vraqesi një kofe, në thash në oba qivi që i gëjarë, një i borë të konë. Mundë së më gjënë i borë që si kamë. Pa ma i sri ke thonë që Shkodran dhe hajtë pi kopën kemi i bërë që është këdan. Jo, se tani, jo, tani po, ma kujtoj, tani, jo, ma kujtoj, e ke pa ku kam qenë në rrugë në shkollë. Tani po, se tani që shofin që i herë në edhe në mundësin dhe shofin që apo bëjmë shkodër, dalin tjë, hajde pi kafe, për para, me kalu aty, të deshe kokën, po që a kemë, ti të deshe kokën duhet, me të futë kishtë anësuj, tani të hajtë e pi kafe. Ha, tani... Po me, s'ka problem. Tani se inxinjë në dërtimi, ka i ku kështë. S'ka problem. Mu më interesan punë të shqiptarëve të vizurit. Po pra. Gjëja po që më interesan mu, nuk janë, halon nuk janë, se të pësa gjithë nuk janë të njofë në zërtarisht, në ora shqiptarë.